Në shkollën e re të zonës e Ishkënetës kanë filluar riprovimet e vjeshtës për rreth 450 nxënës të shkollave nënvjeçare të qytetit të Durrësit. Drejtori i kësaj shkolle bën me dije se stafi i shkollës ka përgatitur në kohë të gjithë infrastrukturën e duhur për mbrojtjen e riprovimeve, si dhe për nxënësit e shkollës nënvjeçare, ashtu edhe për rreth 419 maturant që do të zhvillohen ditën e martë në të njëjtat mjedise në 29 klasat e shkollës. Ne morëm të gjitha masat me gjithë trupën pedagogjike për të zhvilluar sa më normal provimet në përputhje me udhëzimet e Ministrisë së Arsimit dhe të Sporteve për maturën shtetërore dhe provimet e lirimit. Në shkollën tonë ne sot kemi patur 29 mjedise provimi me kapacitet plot në 15 nxënës për klasë. Normal që ka patur edhe mungesa, por kësaj është detyra ime se shepapit. Ne kemi marrë gjitha masat për zhvillimin më së normal të provimet. Mjediset kanë qenë në gatishmërinë më maksimale, kushtet e sigurisë përsëri kanë qenë në përputhje me udhëzimin e ministrisë. Ne nuk e vlerësuam vetëm për provimet e lirimit, por nesër unë kam provimet e maturës shtetërore dhe kam 419 maturantë. Të ndara sipas emailëve që na ka ardhur nga drejtoria arsimore, normal që është një punë tepër intensive që radhazit të përballosh dy provime shtetërore, një punë tepër intensive, por mbështetur në atë kontributin e mësuesve që e nxjerrin bardh, faqen bardh të shkollë, dhe nesër ne do të provimet e maturës shtetërore do na ecin më së mbari. Kjo shkollë ndërtuar pak vite më parë është një shkollë me mjedise model të konstruktuara sipas kritereve dhe kërkesave bashkohore të arsimit të brezit të ri.